Të rishikues të nderuar, mirëmbrëma në emisionin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 SAP. Në te sonte do të debatojmë për aktivitetet e Komisionit Shtetëror Zgjedhor në periudën parambajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 24 prillit, konkretisht rreth dilemës që po dominon në opinion se a është e mundur që në këtë afat kohor të bëhet pastrimi i listave zgjedhore. Ky proces është edhe një nga kushtet kryesore për pjesëmarrjen e opozitës maqedonase, Lidhjen Social-Demokrate në këto zgjedhje, krahas edhe kushtit të dytë që ka të bëjë me çështjen e mediave. Bashkëbisedues të mi dhe tuaj në argument sonte janë Subhia Kupi, antar i Komisionit Shtetëror Zgjedhor, profesori universitar Jusuf Zendeli, prodekan në Fakultetin Juridik të Universitetit të Tetovës dhe Bashkim Bakiu politikolog. Mysafir të nderuar, ju faleminderit që më dënjuat të jeni pjesëmarrës në emisionin e sontëm argument. Faleminderit për ftesën. Faleminderit e ju. Zoti Supi, fillimisht bisedën do ta fillojmë me ju dhe të pyes një pyetje në përgjithësi, një konstatim të përgjithshëm se a është e mundur që në këtë periudhë parambajtjes së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 24 prillit, një herë përgjithmonë në Maqedoni të hiqet nga rendi i ditës pastrimi i listës zgjedhore, problem ky që po thuaj se ka qenë prezent në çdo cikël zgjedhor që nga mbretësimi i Republikës së Maqedonisë. Po, konstatimi juaj është i saktë, me cilën qysh nga pavarësia e Maqedonisë, prej viteve 90 që organizojmë zgjedhje, në Maqedoni gjithmonë përsëritet e sidomos vërejtjet apo sugjerimet që jipen nga OSB Odiri, që është një prej organizatorëve e cila mbikëqyr procesin zgjedhor në Maqedoni dhe jep sugjerimet e veta pas çdo ciklusi zgjedhor. Një prej çështjeve të cilat ju potencuat, do të thonë, është edhe regjistri zgjedhor apo lista e zgjedhësve, të cilën e quajmë ne, e cila është njëri prej dokumenteve publike bazë për organizimin e zgjedhjeve, ku e gjithë kjo duhet ketë një besueshmëri të plot nga vetë institucionet, nga qytetarët, votuesit themi, edhe pikrisht kjo besueshmëri duhet të rritet shumë nga ana e akterve direkt, drejt për drejt që marrin në proceses zgjedhore, sidomos partit politike. Ju e dini se këtë dokument zyrtar publik ma shumë kontestohet nga vetë partit politike, sidomos partit politike kur i humbi zgjedhjet, dhe gjithmonë pastaj është një prej sugjerimeve, prej tyre arsyeve të cilët thohet se s'kemi listë zgjedhore të pastër e kështu me radhë. Ne si Komision Shtetëror Zgjedhor ju e dini se deri tash kompetencat e këtij komisioni kanë qenë të cunguara në lidhje me azhurimin e listës zgjedhore, mirëvajtjen e këtij dokumenti, me që në shumë vende të botës është rregulluar kjo çështje që Ministria Punëve të Mbrojtshme dhe sidomos edhe drejtoritë me të dhëna të armë të cilët posedojnë përpilojnë këtë dokument të rëndësishëm që njëkohësisht organizohen edhe zgjedhjet. Kësaj radhe ju e dini me ndryshimet dhe plotësimet e kodit zgjedhor, të cilat kanë qenë të gjata nga grupit punuese me lehtësuesin nga Këshilli i Evropës, të cilat dolen edhe plotësimet dhe ndryshimet. Ju është dhënë një kompetencë Komisionit Shtetëror Zgjedhor që të jetë bartës kompetent për çështjen e azhurimit të listës zgjedhore, me cilët i jepet një kompetencë që në rastet dyshimeve të cilët mund të ngrihet nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor, që të mund të kontrollojnë të dhënat se si janë të evidentuar këto votues në Ministrinë e Punëve të Mbrojtshme, mbas të dokumentacioneve bazë, me cilën tash kjo kompetencë me siguri që do të fillojë të zbatohet, të aplikohet, por ne jemi në një proces tash ku në keni ndjekur si mediume, në cilet ne çdo ditë jemi në mbledhje të vazhdueshme
për hartimin e këti, e kësaj listës së zgjedhjeve të jetë, dhe më thanë, plotësone standardet ndërkombëtare dhe atyre të cilët ne dëshirojmë që të kemi një listë të besueshme, kredibile, që i thim, dhe që të tjetë të pranueshme nga partitë politike dhe nga institucione tjera. Ku ju dini se janë dy metodologjit të Po, ne do të flasim më konkretisht për metodologjit, se supri vetëm edhe një pytje, se këtu përveç që keni dhe kompetenca të reja në këto zgjedhje, KSZ-ja është edhe me përbërje të re, ku janë të inkuadruar edhe ekspert. Mendoni se kjo do t'ju ndihmon në punën tuaj të përditshme? Sa i përket procesit, sidomos të para pregaditjeve të procesit, qoftë për listën zgjedhore, qoftë për çështje tjera të cilat janë para pregaditse për Komisionin Shtetëror Zgjedhor, ju e dini se edhe në ciklet e mëhershme Komisioni Shtetëror Zgjedhor të gjitha detyrat i ka kryer në harmoni me kodin zgjedhor dhe nuk ka ngec në këto procese dhe vërejtjet e OSB Odirit apo nga raportet e tyre ka dalur që Komisioni Shtetëror Zgjedhor në aspektin teknik-organizativ ka qeni pregaditur mirë dhe gjithë procesi ka ecë në vijë të kodit zgjedhor. Ka pasur vërejtje për Komisioni Shtetëror Zgjedhor nëse u kujtohet, sidomos në dy ciklet e fundit zgjedhore vitit 2013 dhe vitit 2014, se sa i përket vendosjes apo marrjes së vendimeve në kundërshtime të cilat dërgohen nga partitë politike, Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka pasur anime politike në vendosje të kësaj çështje, me të cilat edhe ka qenë edhe ky sugjerim që të kemi një përbërje të re me tre antar nga opozita, tre antar nga pozita dhe tre të quajtur të pavarur, me të cilët kryetari dhe nënkryetari janë nga radhët e këtyre antarëve të pavarur. Si do të funksionojmë në të ardhmen, unë mendoj se duhet t'ja lëmë kohës, që të dëshmohet a është një çështje me cilën është avancuar, apo Komisioni Shtetëror Zgjedhor, dhe më thonë, dhe të bëj atë punën që të cilën e kemi bëhe dhe deri tash. Profesor, të gjitha këto ndryshime, të gjitha këto përpjekje dhe aktivitete që po bëhen edhe nga ana e KSZ-s dhe po përgjithësi nga shteti, bëhen me një të vetmi qëllim që të kemi zgjedhje të lira, fair dhe demokratike. Fillimisht, a mund të na thoni se cili është rëndësia e zgjedhjeve që ato të jenë fair demokratike në një pluralizëm demokratik siç është Maqedonia? Bazuar në faktin se në elementet kyçe në kuadër të procesit të konsolidimit të demokracisë dhe funksionimit efikas të saj në kuadrë të një shtetit saktuar, sistemit juridik, krasë sovranitetit popullor, krasë pavarësisë për shtetit gjithësor, efikasitetit të organeve të administratës shtetërore publike, respektimit lirive dhe të drejtave themelore të qytetarëve, padyshim vend të veçantë në këtë sferë përfshin edhe çështja e zgjedhjeve dhe sistemit zgjedhor. Pra kjo është një nga argumentet më të fuqishme në bazë të cilave edhe shtrohet dhe debatohet dhe me plot të drejtë pra është aktuale çështja e zgjedhjeve dhe sistemit zgjedhor pikërisht pra në Republikën e Maqedonisë pra në rastin edhe të nënshkrimit marrëveshjes përgjinës lidhur me të kalimin e krizës politike në vend. Pra pikërisht është ky proces përmes të cilit sidomos në demokracinë parlamentare pra dhe të Republikës së Maqedonisë dhe shteteve të tjera qytetarët zgjedhin përfaqësuesit e tyre dhe si do të jetë efikasiteti, shkalla, niveli funksionimi të institucioneve sa do të respektohet liri dhe të drejtat e qytetarëve dhe në këtë rast kur kemi të bëjmë edhe me shtet multietnik siç është Republika e Maqedonisë, se sa do të jetë pra komunikimi i tyre me qytetarët, pra në radhë të parë element bazik më kyç janë pikërisht zgjedhjet ose ndryshe themi pra kjo është burimi kryesor nga i cili buron ose jo pra demokracia ose themi edhe në tërsi sundimi i ligjit apo edhe shërbimet e tjera të organeve të administratës në kuadër të sistemit juridik. Dhe këtë doja ta ndërlidhi për shembull jo rastësisht edhe në momentin e miratimit të kushtetutës së parë në botë pra etrit apo ndryshe themi baballarët e popullit amerikan në momentin e miratimit të kushtetutës lidhur me parimet bazë të funksionimit të sistemit juridik, pikërisht rol dhe rëndësi të veçantë
i kushtuan edhe çështjes së zgjedhjeve. Sidomos për shembull vlen të përmendet rasti i kur krahas diskutimeve pra nga etrit e popullit amerikan pra se si do të qeveriset me vendin, si do të ushtrohet pushteti shtetëror, pra si do të respektohen të drejtat e qytetarëve, instalimi mekanizmave dhe të njëjtat pra që janë efikas në praktik, u realizu pra në këtë etapë është i njohur çështja e kompromisit të madh. Pra si një çështje që ne më vonë do të ndërlidhemi edhe me Republikën e Maqedonisë që kërkohet u ndërthem konsenzusi i madh, në të rast ishte pra rasti i kompromisit të madh, kur për shembull sidomos me shtetet, pra raportin në mes të shteteve të vogleve dhe të mëdha, se si do të jenë të përfaqësuara në Senat, pra pikërisht u arrit pra aspekti që çdo shtet të ketë dy anëtarë, që këtë doja ta ndërlidhja pra edhe me rëndësinë e zgjedhjeve në Republikën e Maqedonisë, pra si një proces mjaft kyç në cilin pra kalon edhe vendi ynë dhe mendoj se sigurisht pra kjo çështje meriton që në vazhdimsi pra të ketë një elaborim, një shqellim të veçantë pra me qëllim që gjithë ne pra të bartim përgjithsinë, por edhe njëkohësisht të jemi kontribuos për respektimin pra e të një parimi i cili është edhe vlerë themelore si kushtetutën e Maqedonisë. Po ashtu nëse analizojmë edhe kushtetutat e shteteve tjera, do të shohim pra se në vlerat themelore të rendit kushtetues, pikrisht pra bën pjesë pluralizmi, zgjedhjet e lira, demokratike, drejt për drejta, dhe besoj se pra është një argument i plot që pra kjo çështje të shqellohet në mënyrë konkrete dhe gjithë pjesëmarrësit pra në jetën politike të kontribuojnë pra ne do të flasim edhe në veçanti pra mënyrën formës. Po, profesor, shumë mirë ceka se në gjatë themelimit të aktit të kushtetutës së SBA-ve, që në atë kohë është dhënë një hapësirë e veçantë dhe një kujdes i veçantë zgjedhjeve. A mendoni që nga mbvetësimi i Maqedonisë nga 91-shi e deri më tani në Maqedoni i është kushtuar një kujdes i veçantë zgjedhjeve apo gjëra është lënë pak vend që ne të përballim edhe gjatë ditëve të sotme me këto probleme? Tani kësha dashte të ndërlidhi pak me aspektin problematif, deklarativ dhe atë praktik. Mendoj se më shumë të kjo temë është diskutuar, është debatuar, por ka mundur që të bëhet më tepër. Pra, jo rastisht pra edhe në shpeshherë ne kur flasim për shembull për shtetin ligjor, po të marrim kushtetutat e shteteve, të marrim ligjet për katë se cilët janë në fuqi në kuadrat të sistemit juridik të një vendi, do të shohim se shumica janë liberalizuar. Parashojnë mekanizma për respektimin e drejtave të qytetarëve, për zgjedhjet lira, afirmohen çdo ditë. Mirë po tani më kjo është bërë një çështje demode, për arsye se bota bashkore, shtetet bashkore kërkojnë që mekanizmat, cilat i parashojnë kushtetutat, ligjet, pra jo vetëm të mbesi si të proklamuara me të njëjtat akte juridike, por të njëjtat të zbatohen në praktik. Edhe mendoj se ka patur faza, për shembull kur është kontribuar në këtë drejtim, për shembull ndryshimet që janë bërë me rastin e njësive zgjedhore, ose për shembull praktika që të kemi deputet ose jo në diasporë, cilën ne mund ta diskutojmë tani, se vetëm se tani më disa vite kuadrat parlamentit maqedonisë i kemi deputetët nga diaspora dhe mund ta analizojmë se ka efekt ose jo kjo çështje. Por këtë njëkohësisht dëshiroj ta ndërlidhi edhe me aspektin e veprimit konkret, për arsye se mendoj që është koha pra që në Republikën e Maqedonisë gjitha partitë politike pra cilët janë aktorët kryesorë të kalimit krizës politike ti qasin çështjes së them institutit të tolerancës politike, pra në këtë rast të do ishe mira që me kalu pra me të i kalu interesat e vogla politike dhe për hir të gjetjes së mundësive pra që të kemi zgjedhje të lira, fair dhe demokratike, dhe këtë mendoj që subjektet politike me pa jo si alternativë, por në fakt si domosdoshmëri. Për arsye se kjo është pra një çështje e domosdoshme, është momenti pra kur janë të instaluar mekanizmat edhe zotëri Supiu potencoj faktin pra ndryshimet cilët u realizuar në kodin zgjedhor, pra po, kanë për qëllim. Do t'i ndalim edhe po edhe më në emision. Dhe të shatë ndërlidhëm edhe me çështje edhe me një fakt tjetër, pra pse duhet në praktikë të jemi më efikas? Pra si për shembull se nëse marrim në momentin nga viti 1945, pra deri në momentin kur në Republikën e Maqedonisë u vendos pra pluralizmi politik, pra mbi 25 vite kishim sistemin monist dhe nuk arritëm pra që ta braktisim.
pra na u dash një periudh afër gjysmë shekullit që të braktiset monizmi dhe të vim deri te pluralizmi politik, në fakt deri te mundësia e qytetarëve që zgjedhin në mënyrë të lirshëm për fajësuesit e tyre, dhe këtë doja ta ndalidhi për cilën do flasim më vonë edhe me çështjen e afatëve. Pra, kishim 50 vite por nuk u realizu. Kështu që jo gjithmonë afatet që atë do t'i bashkim jeni njohës i mirë i rrethanave të cikleve zgjedhore në Maqedoni. Keni marë pjesë me projekte të ndryshme dhe drejt për drejt në këto dhe kështu që jeni njohës i mirë i rrethanave. Duke u nisur nga ky bazament, pyetja ime konkrete të ky do të ishte se a besoni, a jeni optimist se në këtë periudhë kohore, deri me 24 prill, Komisioni Shtetëror Zgjedhor do të ketë kapacitet që të bëhet pastrimi i listave zgjedhore, se faktikisht ende pa filluar edhe fushata, edhe zgjedhjet, ka filluar të kalind dyshimin e opinion për këtë listë. Ende në Maqedoni, askush nuk del me një të dhënë të saktë se sa kemi votues. A është ai numër i realt apo jo? Pyetja juaj është shumë e sinqertë, domethënë, edhe e realt për momentin. A jemi optimist? Besoj se përgjigja është po, po edhe jo. Do të mundohem të argumentoj gjatë kësaj hapësire që kam. Në qoftë se ndërlidhemi edhe me para folësit e mi, si kur Maqedonia të ishte Amerikë dhe politikanët tanë të ishin Amerikanë, ndoshta do të ndodheshte ajo. Po ashtu do të ndërlidhem edhe me atë që tha zotri Sofia Kupin në lidhje me kapacitetin e administrimit zgjedhjeve, pa madje edhe duke ashtuar edhe ingerencat e reja që i kanë dhënë Komisioni Shtetëror Zgjedhor, mendoj se ka hapësirë dhe kapacitet, për shkak se deri tash është fakt se Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka, domethënë, treguar kapacitetin për realizimin e procesit zgjedhor, edhe pse bëhet fjalë për një proces kompleks, megjithatë roli dhe ndikimi i politikës shpeshherë vështirëson, domethënë, punën edhe të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. T'jemi shkurt, në qëfëse ka vullnet politik, në qëfëse ka dëshirë dhe në qëfëse veprohet në prizma në një burshtetasi, plas, dhe më thonë, qëndrimet e partive politike, konkretisht në ndërmarje në hapeve konkrete, besoj se mund të realizohet. Por në qëfëse analizojmë, dhe më thonë, rrethanat, veprimet, sidomos gjatë kësaj periude, unë jam pesimist rreth kësaj çështje, se do të realizohet një proces si tillë, për shkak se nëse shifni rekomandimet edhe të faktorit ndërkombëtar, besoj se ajo çështje dhe ai paragraf është përmendur shpesh herë drejtuar partive politike se në interes duhet vendosen çështjet shtetërore, çështjet e qytetarëve dhe jo në vend të parë vendosen interesat politike. Fatkeqësisht në realitetin e Maqedonisë shpesh herë ndodh që kalkulimet janë më shumë ti politike dhe jo në interes të qytetarëve. Shpesh herë kalkulimet bëhen të partive ose të individëve të caktuar, duke llogaritur sa do të jenë pjesë e strukturave fituese apo përbërjes fituese në zgjedhjet e ardhshme dhe jo për një vizion të mirë për qytetarët, dhe këto kalkulime kur bëhen dhe kur kanë në fuqi pushtetin, shpesh ndodh që edhe të taktizohet. Është fakt edhe ju e përmendat në fillim se sepse un kam thënë edhe me një dozë kushtimisht të ndoshta rezerve që ndarë më ndoshta edhe të kërkoj faljen që fse gaboj, sepse gjithmonë për shkak të sistemit aktual, sistemit politik, kam konstatuar se forca është disproporcionale për ndërmjet partive politike maqedonase dhe shqiptare. Dhe kjo burimin e ka tek mu tek sistemi zgjedhor, i cili i ndarë në 6 njësi zgjedhori i jep fuqi më të madhe partive politike maqedonase dhe në tardhme dhe edhe kur formohen edhe qeverit arqëm. Qemë më i saktë, më do kemi dy njësi zgjedhore ku blanko nxjerrin 20 deputetë Maqedonas, që ndoshta vjen në një supozim që shqiptarët sikur të arrin me këtë sistem aktual zgjedhor edhe 25% edhe 50% do të jetë disproporcional numri i deputetëve respektivisht ndarje e fuqive brenda pushtetit. Dhe kjo hedh dyshimin që edhe unë më përpara kam thënë se çështja e votuesve fiktiv ka qenë çështje e cila ka qenë e keq përdorur ose e përdorur nga elita politike maqedonase që nga pluralizmi i Maqedonisë deri më sot. Megjithatë tash jemi në një situatë ku një subjekt politik e din se ku është realiteti, e din se ndoshta si është e vërtetë dhe e din se në të ardhmen mund të jetë një subjekt politik fitues dhe
hedh dyshimin ose e bëri publike një gjë të tillë se ekziston numër i tepër apo numër i votuesve fiktiv. Që ajo nuk ka nevojë të bëhet ndonjë analizë të thuk, për shkak se vet fakti numri të popullatës dhe numri të votuesve është disproporcional. Domethënë është shumë i afër që nuk është i ngjashëm me gjithë vendet e rajonit, por edhe në gjithë vendet demokratike. Që vjen në konkluzë se ka numër të tepërt dhe mvaret edhe nga vullneti apo që ajo paraprakisht e thash se nga dëshira apo vullneti i vet aktorëve politik, respektivisht atyreve që cilët janë të inkuadruar në marrëveshjen e Përzhinës, se a do të arrijnë apo a do të dëshirojnë apo a do të taktizojnë me qëllim që të arrijet një zgjidhje e pastrimit të listës. Bashkë me zotin Supiu përmendi se më edhe partitë politike, katër partitë më të mëdha janë shumë unanim në konstatimin se pastrimi i listave zgjedhore duhet bërë, se aty ka votues fiktiv. Këtu e cekat edhe ju se kjo ka shku në beneficion, ka qenë në konton e partive macedonase. Një pytje shumë shkurt, pse dy partit politike shqiptare kanë leju një gjëtë atyre? Dhe pse nuk është ngrisë zëri që në kohë që të bëtë kjo pastrim dhe të mos keqë përdorët kjo numër ka që i madhë i votuesve? Para prakish përshka këtë disproporcionit të forcave vis-a-vis numrit të popullatës, do më thonë në realisht numri i deputetëve i cili gjeneron nga një sistem zgjedhor gjithmonë ka qenë disproporcional vis-a-vis numrit të popullatës dhe kjo gjeneron një fuqi, do më thonë në krijimin e qeverive të ardhshme. Jo më larg në zgjedhjet e fundit partia politike që për momentin menaxhon domethënë qeverinë ose udhëheqje ka shumicën parlamentare, ka deputet të mjaftueshëm për të realizuar, për të menaxhuar ose për të udhëhequr një qeveri, që kushtimisht dhe praktikisht me kushtetutë ndoshta edhe nuk është e mbaruar nga një parti politike shqiptare, megjithatë është vendosur një normë që domosdoshmërisht qëndron edhe një parti politike shqiptare. Megjithatë menaxhimi i institucioneve të cilët kanë për detyrë të bëjnë ndoshta edhe pastrimin e listave ose evidencën e të vdekurve, e të migruarve, si dhe të sapo lindurve që të bëjë përcjellje në çdo cikël zgjedhor që ato të cilët kanë 14-15 vjeç në ciklin e ardhshëm zgjedhor të kenë të drejtën e votës. Këto institucione gjithmonë janë menaxhuar nga Maqedonasit dhe kjo në formë të mshëft është menaxhuar që ndoshta edhe në raste apo në cikle të ndryshme edhe të keq përdoret. Zoti Supi, deri më tani në Maqedoni a është bërë ndonjëherë pastrimi i listave zgjedhore? Me që jam gjatë në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, po para saj kam qenë edhe zëvendës ministër i drejtësisë dy vite, ku atëherë ishte në kompetencat e Ministrisë së Drejtësisë për çështjen e pastrimit të listave zgjedhore. Dhe njëkohësisht edhe disertacioni im që kam mbrojtur tezën e doktoraturës ka qenë për parregullsitë zgjedhore dhe njëkohësisht e kam shtjelluar këtë temë. Unë mund të them se sa i përket azhurimit të listës zgjedhore de facto është bërë. Dhe nga ajo të cilën unë potencoj, ajo ne e kemi para dy viteve kemi bën ndryshimin dhe plotësimin e kodit zgjedhor, ku të dhënat nga Ministria Punëve të Brendshme dhe institucionet tjera duhet t'i çojnë dy herë në vit KSZ-s, kurse tash është katër herë në vit që i dërgohen të dhënat e çështjes së bazës së të dhënave të votuesve KSZ-s. Dhe KSZ-ja bën atë analizën e gjithë kësaj të cilën dërgohen tek ne, dhe njëkohësisht kemi një 34 njësi rajonale me cilët çdo ditë ato bashkëpunojmë me institucionet relevante, qoftë për ato që evidencën e armë që mbajnë, me cilët bin vendime për ato të cilët janë të vdekur, dhe ato transferohen tek KSZ-ja, që KSZ-ja pastaj me të sjellë vendim për largimin edhe nga lista zgjedhore. Kështu që gjithmonë në mënyrë permanente bëhet kjo procedurë, të cila është ligjore dhe është, të themi, e obliguar. Sa ne arrim
që të kemi atë pastrimin e listës të thërën ashtu që populatët kjetë besueshmëri, apo qytetarët edhe atë të cilin përmenda, partit politike, kjo më duket se ma shumë politizohet se sa punohet. Kur them kështu, për shkak se ne dalim me dhëna me cilet neve ne është ngulitur në kokë, se ne kemi votus fiktiv, kemi banor 2.600.000 me cilet e kemi me regjistrimin e popullatës të vitit 2002, dhe tash jemi në vitin 2016 me cilën ky regjistrimi i popullatës është bërë qysh në 2002 dhe kemi një periudhë kohore të gjatë e cila njëkohësisht nuk është bërë edhe regjistrimi i popullatës, që ne të kemi saktësi të numrit të banorëve në Maqedoni. Sa i përket kësaj çështje, ne kemi regjistrimin e popullatës me cilën 2.600.000 me banor rezident. Kur themi me banor rezident, në ditën e kritikës kur është bërë regjistrimi i popullatës, mirën vetëm ato banor të cilët gjenden në Maqedoni në aktin e regjistrimit të popullatës. Dhe gjithë tjerit të cilët janë jashtë vendit, ato nuk hyjnë në regjistrin e popullatës të banorëve të cilët është ky numër. Nga të dhënat të cilët unë kam marrë nga Ministria e Punëve të Mbrojtshme për regjistrin e shtetasve të Republikës së Maqedonisë, ne kemi 2.420.000 qytetarë të cilët janë të evidentuar se kanë posedojnë shtetësi të Maqedonisë. Dhe ne, nga këtë 2.420.000, kur i minusojmë 600.000 të cilët janë popullatë, të cilët janë ndër 18 vjetë, atëherë na del se kemi momentalisht apo aktualisht duhet regjistri zgjedhor të jetë dikundi 1.800.000, që neve na del sakt mbas aspektit matematikor. E tash, çka është ajo që të arrim atë çështjen tjetër të besueshmërisë? Që ajo tash që ne jemi duke bërë, kryqëzimin e të dhënave nga bazat të cilët i kanë shumë institucione, aspektit profesional, kemi angazhuar ekspert i IT sektorit që ne i themi, që është i angazhuar nga organizata IFES, dhe 4 partit politike kanë nominuar nga një ekspert të tyre të këti sektorit, të kësaj branche të temi, dhe bashkëpunojmë zbashku mënyrën se si duhet të bëjmë këto kryqëzimin e dhënave dhe dalim dhënat me të sakta në aspektin elektronik që neve të na japin si KSZ çështjen me cilën ato kanë bërë një punë. Dhe jemi duke angazhuar edhe 3 kompani të ndryshme që do ta bëjnë të njëjtën gjë, që të shohim se me çfarë rezultate dalin këto 3 kompani që të arrihet mund të krahasohet me komparacionin atë dhënat të cilat jep një kompani, përputhen me dhënat e, domethënë, kompanisë 2 dhe kompania 3 që ne mendojmë të jetën me seli të ndërkombëtare nga ekspertat ndryshme që të jenë të pavarur në mos kemi anime diçka aspektit politik, dhe të shofim përputhja e këtyre të dhënave dhe rezultatet e tyre japin të njëjtën rezultat. Të gjithë kjo që të arrim në atë besueshmërinë e këti dokumenti që është shumë i rëndësishëm. Pastaj, a kemi ne të vdekur dhe që janë në evidencë? Kjo është materie gjallë. Më thonë, këtu është edhe një proces, një procedurë, profesori e dinë, me që në procedure përgjithshme administrative me cilën çdo qytetar është i obliguar që të afërmin e familjes të paraqese në atë të cilin ka ndruar jetë. Dhe ajo është edhe ajo procedurë, konstatimi i vdekjes që duhet bëhet nga mjeku am, po pastaj të dërgohet në institucionin relevant që është drejtoria të dhënave am, të sjellë vendimin dhe pastaj të përcjellë këtë vendim në KSZ, dhe këtu përfundon e gjithë kjo çështje, ku ligji ka edhe dënime për ato të cilët nuk i paraqesin. Po jo gjithë jemi koshient që ta bëjnë këtë procedurë. Dhe njëkohësisht në vitin 2013 KSZ mor një vendim të themi shumë me guxim që edhe pse
shumë profesor universitar ose tjerë që mirën me drejtën kushtetuse, a është kushtetuse apo nuk është kushtetuse, që ne i hoqem nga lista zgjedhore, nuk i evidentum, dikundi mbi 120.000 qytetarë, të cilët nuk posedojnë pasaporta ose letra njoftime biometrike valide, që t'jenë pjesë e procesit zgjedhor, që është në harmoni me kodin zgjedhor, por në kushtetut nuk shkruan se do më thonë posedimin e validitetit të ndonjë dokumente, po thotë se çdo qytetar i cili plotson është mbi 18 vjet, të jeti ka të drejtën e votës. Dhe me ligj në kodin zgjedhor me që kërkon validitetin e këtyre dokumentacioneve, ne i tërhoqem që mos të jenë pjesë e kësaj evidence. Dhe nga kjo, ne mendum se arritëm me një farë themi punën tonë që bëm, se do të kemi një regjistër zgjedhor më të avancuar, më kredibil. Në u paraqit rasti i quajtur Pustec, i rasti Dragash, ku u paraqitën se kemi qytetarë të cilët jetojnë në Maqedoni, njëkohësisht u është dhënë e drejta e shtetësisë, janë të pajisur me letrë njoftime dhe pasaporta biometrike, dhe paraqiteshin si votus në komunën qendër, në komunën Kërçovës, në komunën e Resnjës, apo edhe në manastirit, dhe nga kjo na dul një problem tjetër, ku evidenca gjithë këtyre është bërë se jetojnë në një banesë, për shembull, qoftë edhe 50 metra katror, janë të evidentuar mbi 50 persona. Kështu që, shifni, ndërlidhen ligjet tjera, njëra me tjetrën, për të pasur dhe për të ndimuar në këtë spastrim të listës zgjedhore. Jo gjithmonë, ne e thomi, fajtor është KSZ-ja. Ti ishte vetëm këtë KSZ-ja fajtor, atërë të zgjidhshim. Profesor, sa që note drejta e votuesit, këtu ku të thadhe zërti Supiu, e drejta e votas, kushtetueshmëria, sa mund t'i mohot një qytetari që të mos votoj? Është kjo një dëm i madh, është një krim i madh ndaj të drejtës elementare të qytetarit? Sigurisht se ne edhe më herët e potencuam faktin, edhe kolegët paraprakisht potencuan rëndësinë e zgjedhjes, pra aty fillon gjeneza, konsolidimi i institucionit, dhe nëse ai nuk e shpreh të drejtën e tij për të zgjedhur përfaqësuesit e tij, në fakt që në atë rast ai nuk është pjesëmarrës në ushtrimin e pushtetit shtetëror dhe në atë rast e humb epitetin e sovranit, pra që të ketë të drejtën të zgjedh përfaqësuesin e tij. Sigurisht pra që është një synim i rëndë, pra ilirive, drejtave themelore të qytetarëve, rendit kushtetues. Andaj që mos vinje deri te kjo, do ta ndërlidhja pak edhe me afatet. Ne shpesh herë për shembull kur e marrim si term afat, do të themi që afati një ngjarje e ardhshme e pasigurt. Dhe në këtë rast do doja thoja që çështja e afateve për pastrimin e listave zgjedhore, mendoj nuk kisha dashur mund të lidh shumë edhe institucionet për shembull edhe subjektet politike me afatin, por ta ndërlidh edhe me konstatimet e kolegëve paraprak që u argumentuan, për arsye se tani është momenti, me që edhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor shpreh gatishmëri, është momenti kur të gjithë institucionet pra të shprehin gatishmërinë dhe të qasen procesit të pastrimit të listave, pra me qëllim që të kemi një proces zgjedhor, pra liberal, demokratik, drejt për drejt. Andaj, nëse ne do të lidhemi për shembull me faktin se a do të arrijmë vall deri me 24 prill të pastrojmë listat zgjedhore, mendoj se nuk kemi bërë shumë punë. E rëndësishme është që Komisioni Shtetëror Zgjedhor, Drejtoria e Shërbimit tonë, Ministria e Punëve të Brendshme, pra i tërë zinxhiri institucioneve, por përfshirë edhe ne si qytetar, pra cilën e prezentoi edhe antarë Komisioni Shtetëror Zgjedhor, pra duke marrur edhe ne të gjitha veprimet që i kontribuojmë këtij procesi, unë mendoj se mund të arrihet për një periudhë më të shpejtë të pastrohet pra listat zgjedhore. Për arsye se nëse këtë do ta ndërlidhim vetëm me çështjen e afateve, mendoj se nuk do të ketë shumë peshë. Ose për shembull, këtë pak do ta ndërlidhja nëse më lejoni edhe me vetë faktin e nënshkrimit të marrëveshjes Prozhinës. Për arsye se në vend tani nuk kemi një marrëveshje që favorizon njërën palë, themi, është në shku për pozitën apo opozitën. Marrëveshja është në shku për gjithë, edhe tani mbetet mendoj obligim i gjithëve që të kemi një qasje shumë korekte, pra bashkëpunim me Komisionin Shtetëror Zgjedhor, duke filluar nga qytetari deri te halka më e vogël e themi zinxhirit të sistemit juridik, që të gjithë kontribojmë
edhe kemi pra, kemi të përgatitur për procesin zgjedhor dhe mendoj se me punë kjo që është realizuar. Zoti Supi, tani ditëve të fundit KSZ-ja ka intensifikuar aktivitetet me mbledhje me këto. Më intereson ç'u bë për dy metodat që në opinion u flit shumë për dy metodat, metodologjinë e punës. Shpresoni se ato do të miratohen se pothuaj se dhe bashkimi pa ndonjë se gjë po të ndonjë kërkesë ere. Edhe gjatë ditës së sotme kishte një përplasje të them mes VMROs dhe LSDM-s, derisa që opozita maqedonase kërkon pastrimin e listave në teren, VMROja përmban idenë e pastrimit elektronik, ndërsa ku ka mbet puna, si do të zhvillohen se me të vërtetë edhe profesori thotë që ne nuk duhet të bazohemi në afati, po ja që do njerë dhe koha të bën atrysnin për të për të artir të këshëllimi. Profesori, përmendi afatet për tash janë pikrisht afatet kohore që duhet arrihim për të qenurit themi sa ma të shpejt në çdo veprim, për shkak se data e zgjedhjeve është caktuar, data e shpërndarjes e parlamentit veç është sjellur vendimi, ku hyn në fuqi prej 24 shkurtit e kështu me radhë, dhe ne tash prej tash kemi filluar që të bëjmë ato afatet kalendarike prej 24 shkurtit nëse do të mbahen, themi, dhe do të që është pjesë më aktuale ky vendim dhe mbajtja e zgjedhjeve me 24 prill. Kështu që ne nuk kemi shumë kohë për të humbur çështjen me cilët ju potencuat për dy metodologjit. Mirë po, çka ka bërë Komisioni Shtetëror Zgjedhor? Ne mos ta lëvdrojmë tash komisionin vetëm se jam unë pjesa sajt, mirë po bëm një hap shumë të guximshëm, me cilin edhe para festave të vitit të ri, i përpilum dy metodologjit që janë shumë të rëndësishme, njëra është ka të bëje me të kryqëzimin e të dhënave dhe daljes në teren, për kontrolimin në teren, dhe tjetra ka për evidencën, evidentimin, fshirjen dhe plotësimin e votuesve në regjistrin zgjedhor. Që unë mendoj se këto dy metodologji të përpiluara, me të vërtet kemi punuar boll, kemi konsultuar edhe ekspertë të vendit dhe të huaj, që të kemi një metodologji të avansuar për spastrimin e listës. Dhe, po që se e mirëni, tash për me këto dy metodologji, propozim metodologjinë i quajmë, partitë politike vetëm nuk kanë sugjerime diçka bazë, por ma shumë e politizojnë se sa japin argumente të fuqishme për këtë, themi, aspektit material të metodologjisë. Dhe ju e shifni prej 30 vjetorit që ne kemi dorëzuve partive politike, dhe deri sot nuk kemi përgjigjen e plot nga to, apo miratimin, themi, dhënjen e pëlqimit, për që shkak se... Ende jeni në pritje të pëlqimit, po? Katër partijet politike është e prapa me kodin zgjedhor që ato duhet japin pëlqim që ne ta miratojmë. Në këtë periudhë kohore, derisa ato taktizojnë, do ta kisha thonë, mos i dhënohen partijet politike, po ashtu është, atëhere qka bëjmë? Ne gjithë këto çështje tjera që i potencova ma heret, veç kemi punu për çështjen e zbatimit të metodologjisë. Dhe më thënë, kemi përpilu, kemi marë, kemi angazhuar ekspertët të IT sektorit, pastaj, kemi përpilu mënyrën e kryqëzimit dhënave, kemi shku në për institucionet, veç kemi bë pasqyrimin e tyre, dhe jemi në fazën ku tre kompani të zgjedhim dhe të fillojnë me punë, njëkohësisht në harmoni me këtë metodologji që ne kemi propozuar. Dhe unë besoj se së shpeti këto dy metodologji duhet të marrim pëlqimin nga to, por unë do të them se edhe nëse nuk japin pëlqimin, Komisioni Shtetëror Zgjedhor të duhet që të marrë vendimin që ato të miratohen nga vetë Komisioni Shtetëror Zgjedhor, nëse me që ne jemi dyherë drejtuar me shkresa dhe me urgjencë të partitë politike, nëse ato nuk i miratojnë, nuk japin pëlqim, atëherë Komisioni Shtetëror Zgjedhor duhet të vetë ti miratoje ashtu si që kemi përpiluar. Që procesi zgjedhor të ece me që ne si Komision Shtetëror Zgjedhor kemi kompetencë, kemi obligim që ne të marim të gjitha masat, të hapat, të jemi në
harmoni me dispozitat që rrjedhin nga kodi zgjedhor, ato janë organizimi i zgjedhjeve në aspektin tekniko-organizativ të çështjes me cilën ka të bëjë me zgjedhje. Dhe këto dy metodologji neve na çelin rrugën për të marrë hapat e matutjeshme. Me mos dhënja e pëlqimit të këtyre dy metodologjive nga partitë politike, ende e rëndon procesin. Nuk e jepat besueshmëri, se mendojnë qytetarët se çka bëhet me ato dy metodologji. Po qëse i mirë një vërejtjet të cilët i ka dhënë LSDM, unë nuk shof ndonjë vërejtje të madhe. Vetëm shof se thot kontroli në teren të bëhet për gjithë votuesit, pa marr parasysh se a kanë ndonjë vërejtje apo jo, del nga ndonjë që nuk është në rregull. Për shkak se vetëm ato të cilët kanë dyshime duhet me dalë dhe me kontrolu, jo edhe për ato që s'ka dyshime. Tjetra, partitë politike tjera, BDI, VMRO dhe PDSH, u deklarun se i tërhekin edhe vërejtje të cilët para praktisht i dhanë, që t'i jepet pas kësaj metodologjie. Dhe unë presë që këto dita, sot dhe nesër, që të përfundojnë me zbashku me lehtësuesin ndërkombëtar të cilët marrin pjesë në bisedime dhe të na japin vizë për punë të matutjeshme që duhet bëjë këshës. Bashkim, s'do mend se kryqëzimi i të dhënave, angazhimi i të ekspertëve në KSZ dhe sidomos metodologjia e punës do të ndihmojnë. A mendon se në këtë aspekt i duhet edhe më tepër ndonjë infuzion KSZ-s që të ndihmojë se ne dëshirojmë apo jo, ne po luftojmë me kohën. Koha në rrimë bikok. Po, normal. Me gjithat, ne du të supozojmë se do të rrimë me një proces i cili do të pëlqejet aprovohet nga gjithë palet dhe i cili do të pranohet realisht. Ta është normal se realizimi i procesit të pastrimit të listës votuesve ose pranimin e çfarë do lloj metodologjie, nuk do të thotë se atë proces do të realizoj që nga fillimi deri në fund vetë KSZ-ja. Ajo mund t'jep sugjerime në bazë të përvojës, po nuk dishoj se ato kanë një kapacitet për të realizuar një proces të tillë, po është proces i cili duhet paralelisht realizohet nga shumë institucione. Për vetë faktin se ne jetojmë në një shtet ku fatkeqësisht nuk është realizuar gati një dekadë një proces makroekonomik ku ndoshta do të ishte shumë i vështirë edhe për Komisionin Shtetëror Zgjedhor ose edhe për procesin zgjedhor çështje realizimit të cenzusit. Sidoqoftë, kjo ndoshta është një sugjerim për gjithë partitë politike, në veçantë për partitë politike shqiptare, se duhet realizohet procesi i pastrimit të listës fiktive, është mendoj se proces i domosdoshëm i tillë, po jo domosdoshmërisht pranohet çfarë do lloj metodologjie. Pse? Folëm paraprakisht për çështjen e drejtës së votës, çështjen e rezidencës dhe çështjen e realizimit të drejtës së votës. Unë ndoshta do ta banalizoj pak debatin, do ta ul nivelin, megjithatë vi nga një familje ku nga 20 votues, do të thonë familja më e ngushtë nga 20 drejt 10 prej tyre me të drejtë vote në shtetas të Maqedonisë jetojnë dhe veprojnë për momentin jashtë shtetit. Dhe po të pranohet një metodologji e regjistrimit direkt të votuesve dhe në atë formë të eliminohet për shkak se për momentin gjatë kësaj periudhe nuk janë gjetur në shtëpi, para mendonin se çfarë situatë do të gjenden ato kur do të vinë në momentin kur do të ketë ndoshta zgjedhje. Domethënë u shmanget të drejta e votës. Absolutisht pajtohem që të eliminohen keqpërdorimet apo dhënjen e formave ndoshta jo legale, jo të sinqerta të siç ishte rasti i dhënjes së drejtës së votës dhe vetësim me dokumenta nënshtetësie dhe pasaporte, rasti i pustecit. Megjithatë nuk duhet e njëjta formë të aplikohet edhe për ato gurbeçar, ato qytetarë të Republikës së Maqedonisë, të cilët janë ndoshta për aspektin ekonomik shumë të rëndësishëm për shtetin, për vendin, por t'ju shmanget e drejta e votës
duke aplikuar një metodologji e cila mund vjerë në një moment të tillë. Prandaj mendoj se partit politike du t'jenë shumë të kujdesma, në veçantë thash partit politike shqiptare, ku në zgjedhjen e metodologjisë të gjendet metoda e cila ndoshta nuk do të jo ndoshta, po e cila nuk do t'i vjen, do t'i vendos në pozicion diskriminues, sidomos mërgjimtarët shqiptarë, të cilët janë rezidentë Maqedonisë, për shkak se kjo mund të ketë refleksion madje edhe në numrin e deputetëve, në numrin e këshilltarëve në për komunat të cilat janë të përzira, po madje edhe mund të ketë rol fitu determinues për ta përcaktuar fituesin siç ishte rasti i Kërçovës dhe i Strehit. Ktu ka qenë Agil KSZ-ja, edhe ne si anëtar shqiptar që marrim pjesë aty, pikërisht për shkak se nuk mund të shkosh të bësh kontroll në shtëpi, nuk është aty dhe ta fshish prej listës zgjedhore. Askund në botë nuk ka ashtu dhe ne as që mundemi ta paramendojmë që të mundet të kalojë një çështje e kësaj natyre, që është antikushtetuese, antiligjore dhe anti gjithave normave ndërkombëtare. Prandaj në këtë drejtim nuk du të toleroj që të keq kuptojnë qytetarët se mund t'i fshijmë në atë mënyrë. Kjo nuk është regjistrim me cilët thotë se ky jeton jashtë dhe ta evidentojmë në listën vetëm se është jashtë dhe nuk dhe tjetë rezident këtu. Kjo nuk është regjistrimi populatës, po kjo është e drejta e votës. Po profesori këtu shumë bukur e potencoj, se e drejta votës është e drejtë e garantuar me aktën ndërkombëtare dhe nuk mundet as pak, për shembull, që çdo parti politike me këtë që potencon bashkimi, që mund t'ja për ashtu propozime, unë mund të them se është atëherë amatore e propozimeve që nuk respektuar aktet ligjore. A ekziston mekanizëm që do t'i mbron që mos të futen me një kosht të themi sindromi i pustecit, dragashit, kiselavodës dhe mukë për këta qytetar që foli konkretisht bashkimi. Po, sigurisht ekziston, në këtë rast, domethënë rol kyç ndoshta do të ketë Ministria e Punëve të Mbrojtshme. Për shkak se është institucion përkatës i cili ka dhënë, domethënë qoftë pasaporta, qoftë biometrike, qoftë letër njoftimet, dhe ajo ka një evidencë të tillë, veçmë disa prej tyre edhe u shpalosën, e cila në formë direkte mund t'i potencoj se cilët qytetarë, do të thonë, nuk kanë qenë në periudhë shumë të gjatë rezident në Maqedoni dhe brenda kohës, ose gjatë procesit zgjedhor, sidomos në zgjedhjet lokale 2013, në zgjedhjet parlamentare, kanë realizuar të drejtën e votës, megjithatë paraprakisht nuk kanë pasur. Metodologjia është e thjeshtë, institucioni dihet kush mund ta bëjë atë dhe t'i vendojmë në një pozicion përjashtues dhe jo pozicion të barabartë për të eliminuar nga e drejta e votës, siç janë, domethënë, grupeçarët tanë. Shkak se ne jetojmë me mërgjimtarët dhe shpeshherë ato ndodhen që brenda vitit vinë të ndërtojnë një shtëpi apo ndihmojnë familjet e tyre dhe besoj se nuk është në një pozicion të barabartë sikurse rasti i votuesve të pushtetit. Unë mendoj se pikërisht tash për herë të parë kemi qeveri e formuar për organizim të zgjedhjeve që i themi qeveri kalimtare, me cilët u bë edhe ndryshimi dhe plotësimi i ligjit për qeveri. Tash kemi një qeveri mikse, të themi, përveç PDS-ja nuk merr pjesë prej katër partive politike, marrin pjesë tre partitë politike me ministra dhe me zëvendës ministra në dysa dikastere, dhe njëkohësisht është edhe dikasteri të cilën është Ministria e Punëve të Mbrojtshme nga Lidhja Socialdemokrate që udhëheqet, dhe unë besoj që tash e gjithë kjo na çon që të vim deri te ai dokumentacioni bazë të cilën është ligjor dhe ku është shkelur ndonjë drejt, për shembull, në dhënien e dokumentacioneve. Pikrisht kam qenë unë shumë i zëshëm në vitin 2013 dhe 2014 për çështjen e rastit të pustecit dhe e kompetencuar se mënyra se si ato janë të pajisur me shtetësit, a janë në harmoni me ligjin, a janë harmoni dhënja e dokumentacionit njëkohësisht me ligjin, dhe unë besoj që tash zbashku kjo qeveri kalimtare me këtë përbërje dhe institucionit të cilët udhëhiqen nga dhe më thonë, partit përfaqësuesit e tyre të partive miks që e përbën qeverin, dhe do të kemi mës letin ndoshta edhe Komisioni Shtetëror Zgjedhor për bashkëpunimin e ardhjes në një rezultat pozitiv për këtë rast.
Profesor, ne po flasim gjithnjëse zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të mbahen me 24 prill, mirë po ka dhe iniciativa dhe nga disa parti politike, po dhe iniciativa të qytetarëve për kushtueshmërinë e shpërbërjes së parlamentit, i cili duhet të aktivizohet me 24 shkurt. A mund në këtë drejtim të na thoni se është bërë këtu ndonjë shkelje, ka vend për diskutim, për... Mendoj se është një nga çështjet më aktuale, pra çështja se e debatit që është harmoni me kushtetutën, sistemin juridik apo jo, çështja e marrjes vendimit për shpërndarjen e parlamentit apo jo. Pra është një nga çështjet që ka quar më tepër pluhur në opinion, pra sidomos këta ditë. Dhe pikrisht do doja këtë që ta elaborojmë, për arsye se sigurisht kushtetutat e shteteve të tjera, po ashtu edhe Republikës së Maqedonisë në harmoni me parimin të enumeracionit taksativ, pra në mënyrë shprehimore përcakton kompetencat e kuvendit, pra rolin e deputetëve, me që rast shumë qartë kushtetutë e Republikës së Maqedonisë përcakton faktin se zgjedhja e deputetëve në kuvendin republikan realizohet në 90 ditëshin e fundit të përbërjes konkrete parlamentare, ose në afat prej 60 ditëve nga momenti i marrjes së vendimit për shpërndarjen e parlamentit, ose këtë rast temi pra marrjes së vendimit për përfundimin e mandatit të deputetëve para skadimit të afatit apo periudhës apo mandatit të cilit ata janë zgjedhur. Pra mendoj se këtë dispozitat kushtetuese mjaft qartë konstatojnë, mirë po këtu kemi disa këndvështrime të ndryshme. Pra kjo është baza juridiko-kushtetuese. Kemi aspektin e vlerësimit politik, të shrejtën pra të vendimit që solli parlamenti në janar, që fuqizohet pra në momentin e shpaljes në gazetën zyrtare të Republikës së Maqedonisë dhe zbatohet nga data 24 shkurt pra 2016. Tani, aspekti kushtetutës më dojnë shumë i qartë, pra kushtetuta e përcakton mundësin e marjes së vendimit nga shumica parlamentare, pra ku shumica parlamentare ka votët edhe e shpërbën parlamentin, është që më dojnë që në mënyrë taksative është e përcaktuar në kushtetut, por, vlerësimi politik, tani që zgjedhjet të mbajnë me 24 prill, apo jo, më dojnë se këtu ka hapësirë që se cili qytetar, studius, subjekt politik, të deklarohet, me dhe ato janë çështje të opinioneve. Anë mbi gjitha, çështje praktike është edhe atë që përmendi edhe zoti Subiu, pra cilësinë antarit Komisionit Shtetëror Zgjedhor, pra si një nga institucionet më kyçe për momentet që sfidat që kalon pra sistemi zgjedhor në Republikën e Maqedonisë, i cili praktikisht, teknikisht edhe në mënyrën më profesionale, pra në koordinim me institucionet tjera, duhet që ti implementon pra afatet e realizimit të zgjedhjeve, pra përcaktuan faktin që kanë përzgjedhur metodologjinë, kanë përcaktuar afatet e mbajtjes së zgjedhjeve dhe në këtë rast mendoj që kërkohet pjesëmarrje e gjitha subjekteve politike, pra pa marrë parasysh se si janë përcaktimet e tyre ideore politike, që të japin kontributin e tyre që ky proces të përfundon. Pra kjo është ai aspekti politik i marrjes së vendimit të parlamentit. Çështja e tretë që do doja ta ndërlidhja është një praktikë që ne kemi raste kur edhe kushtetutat e shtete, për shembull miratohet në prill, fuqizohet, por zbatimi fillon nga qershor. Kemi rastin në Republikën e Maqedonisë, pra ashtu. Kemi rastin kur Parlamenti i Republikës së Maqedonisë miratoi ligjin, pra që ishte ligj ndër ligjet më kyçe, pra ligji për nëpunësit e administratës, pra ligji për nëpunësit administrativ. U miratu ligji hyri në fuqi, për zbatimi i ligjit filloi një vit pas. E tani, kjo çështje që do të thotë se praktika ekziston. Shtron pluhur, mirë po, është fakti pra do doja të potencoja këtë që nëse marrim praktikën parlamentare nga momenti i themelimit të Maqedonisë si shtet, kjo është, mendoj, thënë me plot përgjithësi, një praktikë e re që parlamenti paraprakisht sjell vendim që shpërndahet me datën 24 shkurt. Është praktikë edhe, demokracia i lejon, nëse i ke votat, e ke shumicën parlamentare, edhe sjell vendim me kushtetutë, kjo është. Bashkim nga mesi muajit shkurt është paralajmëruar vizita e sërishme eurokomisionerit Johannes Hahn në Maqedoni.
ku me të vërtet edhe do të definohet apo do të kristalizohet situata se a do të mund të ketë edhe shtyrje apo ndonjë datë e re e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Por edhe gjatë ditës së sotme apo ditëve të fundit ka filluar të them një komunikim sa pak verbal, një luftë verbale mes Bruxellit dhe disa të një grupi të politikanëve të Macedonisë në kundërshtime, në reagime, në kundërdemantime. Këtu do të kisha cekur edhe deklaratën e sotme të Johannes Han, i cili të cilën e liferuan po thuajse të gjitha mediat në Maqedonisë, nuk është me rëndësi se sa vetëm do të se sa pjesëmarrës do të ketë në zgjedhje, po ato të jenë të organizuara fair në mënyrë demokratike dhe shumë transparente. Po shpesh ndodh edhe nga opinioni që pritjet e veprimeve të faktorit ndërkombëtar të jenë të drejtë për drejtë. Megjithatë, ne nuk duhet ta harrojmë faktin se sadokudo do të është shtet i brisht, shtet jo funksional, por është shtet sovran, Republika e Maqedonisë, dhe faktori ndërkombëtar është shumë i kujdesshëm kur negocion me aktorët politikë, elitën politike në vend dhe me institucionet relevante. Dhe gjithmonë qasje atyre nuk është qasje arbitraje, por është qasje këshilluese. Do thonë, ne nuk do të presim nga ato që tjenë më direkt dhe deklaratat apo vendimet e tyre qenë detiruese për shtetin tonë. Do shta do të ishte krejtësisht kundër, si kur Maqedonia të ishte shtet kandidat, ato në fakt shtet të fillon të negociata, ndoshta në fakt me instrumentat dhe mekanizmat që ka për një shtet i cili ka filluar negociatat për të atëru në Unionin Evropian, mekanizmat e Unionit Evropian dhe funksionarët e saj janë të atil që ndoshta mund të detyrojnë. Me gjithat në këtë ras, Maqedonia ku është shtet kandidat, mendoj se qëllimet e tyre janë për të mirën e shtetit, qëllimet e tyre janë për të dhënë këshilla nga përvojat e shteteve tjera të cilat janë gjendur në një situatë të ngjashme, megjithatë janë qëllime pozitive dhe qëllime mira. Megjithatë shpesh ndodh që faktorë të ndryshëm politik nëpërmjet mediave të tjera, aktorë të ndryshëm politik që deklaratat e funksionarëve evropian të interpretojnë bazë të qëllimeve të tyre politike. Dhe ajo ndodh fatkeqësisht në Maqedoni që një tabor politik të interpretoj ashtu si ata e perceptojnë, si ashtu si atyre u këmbënojnë, dhe një faktor politik të interpretoj në basë të situatës ku gjinden apo si u këmbënon në momentin ku gjinden ata. Me gjithat, në që fësë analizojmë detalisht deklaratet e tyre, kanë qenë korekte, kanë qenë fair dhe kanë qenë të adresuara në kritik ndaj gjithë aktorëve dhe ndaj gjithë fajtorëve të cilët kanë prur shtetin në një situatë të tillë. Dhe këtë them prizmën e një vëzhguesi neutral, për shkak se në formë të tillë edhe ndoshta duhet të lexohen mesazhet e funksionarëve të ndryshëm. Do të po, Unoni. Faleminderit. Do doja të theksoj edhe një fakt tjetër me përcaktimin e që bëri kolegu. Pra, ne në disa raste themi për shembull kur jemi dhe të roli i komunitetit ndërkombëtar, padyshim që është i mirësardhur dhe shumë i arsyeshëm, pra, sidomos në të kontribuojmë pra në këtë proces mjaft të rëndësishëm që kalon vendi ynë, por ne shpesherë themi edhe në aspektin teorik, por që është edhe praktike, demokracia nuk vin nga jashtë, ajo do të buron nga brenda. Edhe mendoj se pikrisht tani ne do të kemi të kontribuojmë këti burimit të brendshëm, me ndimesën e komunitetit ndërkombëtar, me angazhimin permanent të Komisionit Shtetëror Zgjedhor, pra që ka një rol shumë dominant, do mendoj se do të punon 24 orë këta ditë që të arrin, pra të realizon përcaktimet që ka, që ta argumentojmë se ne mund të jemi pjesë e demokracisë, pra nëse nuk boron nga ne, është e vështirë pra që të mbjellet nga jashtë, por besoj se gërshetimi i këtyre dy faktorëve mund të arrijë që të zgjidhet gjithashtu. Vetëm një gjë, më falni, Luzi Fatos, kur flasim të Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe paraprakisht ndoshta edhe me pastrimin e listës zgjedhore, është proces kompleks, po për momentin ndoshta edhe mund të quhet abstrakt. Kam një sugjerim edhe tek partitë politike, për edhe tek përfaqësues i Komisionit Shtetëror që
Komisioni Shtetëror Zgjedhor që ne ndoshta në momentin këtë periudhë do ta shfrytëzojmë për të realizuar politikat dhe ligjet aktuale. Ne kemi diskutuar me zotni Subhium se për momentin ekziston ndoshta edhe disbalansi midis njësive zgjedhore dhe kjo nuk duhet të hidhet nën hije gjatë kësaj periudhe kur realizohen polemikat e tilla për shkak se ndoshta edhe në prizmën kjo shkon edhe në favor partive politike shqiptare ku njësisë zgjedhore ku kushtimisht për momentin janë shumicë popullata shqiptare disproporcion i ligjit aktual respektivisht i kodit zgjedhor veçme ka të kalu plus 5% dhe minus 5% për disa njësi zgjedhore. Në ndoshta nuk është këtë që këto, nuk është vonë që këto çështje tashi të ngrihen kur veç më polemizohet për një politikë të tillë, për shkak se vendoset një pozicion jo fair ku një njësi zgjedhore me 270.000 apo 280.000 votues nxjerr 20 deputet kurse një njësi zgjedhore siç është njësia 6 me 300.000 votues nxjerr njësoj 20 deputet. Zotri Supi, Këshilli Evropian më vesh ka caktuar komitetin monitorues me 20 vëzhgues, ata përgatiten që me 24 prill do të jenë në zgjedhjet. Ju punoni në atë tempo që zgjedhjet do të jenë të parakoshme parlamentare me 24 prill. Lideri i opozitës, lideri i LSDM-s Zoran Zaev në takimin me ambasadorin e Kinës kishte një kërkesë konkrete drejtuar KSZ-s për të dalë me afate konkrete kohore për pastrimin e listave zgjedhore. Mund një gjë e tillë të bëhet, mund të priten edhe kërkesa të themi të një pasnjëshme. Sa kjo ndikon në punën e ju, sa ju jeni i mund që të punoni në ato përcaktimet në atë metodologi me të cilën po punoni? Po, shqeni, unë mendoj se nuk duhet bëhet presion ndaj KSZ-s nga asnjë lider politik, me që liderët e gjithë këtyre katër partive politike kanë qenë pjesë e procesit me cilët kemi një kod zgjedhore kështu si që kemi. Ato marrin pjesë çdo ditë në bisedime edhe për miratimin e metodologjive. Tash jo korrekte është që të thirremi Komisioni Shtetëror Zgjedhor dalë me afate. Ne pikërisht punojmë të cilët të përmbushim të gjitha detyrat dhe obligimet të cilët ne mund t'i bëjmë si Komision Shtetëror Zgjedhor. Dhe nga jo të cilën unë më herët e sqarova, unë mendoj se kemi bë një punë shumë permanente që t'jemi në afate kohore që të plësohen dhe dalim me gjitha të cilët ne jemi duke punuar. Pra ndaj, ato duhet ma shumë që ta të në ndimojnë e jo të në japin si presion për aspektit politik. Këtu ne nuk jemi ma shumë aty të çështjen të cilët miren politika drejt për drejt. Ne kemi kodin zgjedhor që duhet të zbatojmë, ne kemi vendimin me cilin ka sjellur parlamenti, të cilët duhet të përmbahen me afateve kohore dhe ne jemi në hap të cilën duhet të implementojmë me gjitha saj që të kemi zgjedhje fair dhe demokratike nga ajo të cilët ofron Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Dhe mos ngelim semi borç atë të cilën e potencoj bashkimi, se njësi zgjedhore me cilët bëjnë te i kalimin, Komisioni Shtetëror Zgjedhor para 3 javësh e ka informuar për gjendjen aktuale të përqindjes së njësive zgjedhore, Ministrinë e Drejtësisë dhe Parlamentin, të cilet ato janë themi kompetent për marrjen e matutjeshme të këtij procesi. Këtu nuk e lajmë borxhin nga ne vetëm si kon, mirë po është obligimi joni, të cilën e potencuate ju, që ne të informojmë institucionet relevante, që një gjë të tillë kemi bërë dhe sot ka qenë edhe debati në pikën ndryshme të cilët ne pak e shtjellum edhe një herë këtë çështje të cilët na tangon për informim të më të tjeshëm të institucioneve relevante. Me që veç po afrohemi në minutat e fundit të emisionit, do të ishte kjo edhe një pyetje përmbyllëse për mysafirët e mi. A do të thotë kjo se edhe jo çdo kërkesë e subjektit politik është në ndim të KSZ-s, është në drejtim të pastrimit të mirëfillt të listës zgjedhore. Këtu para se gjithash dua të them se a ekziston në Maqedoni të them një dëshirë, një kulturë politike që një herë e përgjithmonë të bëhet pastrimi i listës zgjedhore. Bashkim, punoj me ju po fillojmë. Të përfundoj tërë. Fatkeqësisht jam pesimist se nuk ekziston një vullnet i tillë.
Dhe nuk janë të rastishme atë që diskutuam edhe para prakisht, se shpesh herë komentet, sugjerimet edhe të profesuesve diplomatik, ambasadorit e shteteve të bashkuara të Amerikës në vend, për edhe përfaqësuesve të bashkimit evropian, mos them, po mbi 5 herë kam përmendur sugjerime të tipit se prioritetet du të vendosen prioritetet shtetërore, prioritetet e qytetarëve dhe jo kalkulimet apo prioritetet e partive politike dhe individve ose liderve partijak. Fatkeqësisht, jetojmë një kulturë politike ku nuk mendohet për gjeneratët e ardhshme, por mendohet për zgjedhjet e ardhshme, dhe një situatë të tillë gjithmonë ka taktizime. Gjithmonë ka lojra, të cilat ndoshta edhe janë tendencioze për të mos arritur në një proces, ndoshta edhe janë edhe tendencioze për mos të arritur realizimi i zgjedhjeve në afat të caktuar, po edhe ndoshta janë veprime të qëllimta për të mos arritur realizimin e politikeve në një afat të caktuar. Gjithë këto sjellin në konkludime se kultura politike ose mentaliteti politik i një pjesë të elitës është për të menduar për zgjedhjet e ardhshme, është për të menduar sa më gjatë në nejtur në pushtet dhe në jetën politike dhe jo për të mirën e qytetarëve. Por, normal se ka forcë progresive, ka forcë cila ja dëshiron të mirën edhe këtij vendi edhe qytetarëve të saj, dhe shpresoj se ajo energji, ajo forcë do të dominoj në të ardhmen, do të gradualisht do të jetë forcë rritëse, që në të ardhmen veprohet në stilin si që përmendëm edhe vendet shembujt pozitiv në shteteve të bashkimit evropian ose kulturën amerikane të politikë bërjes. Profesor, ju jeni optimist se subjektet politike do të arrin konsenzën, do të arrin një gjuhë të përbashkët për të kalimin e gjitha këtyre problemeve dhe që të kemi një listë të pastër të regjistrit zgjedhor? Natyrisht që bazuar në faktin që në vendin tonë ende ne nuk kemi tajmë një demokraci të konsoliduar mirë dhe kjo nuk kupton që ende nuk i kemi të avancuar dhe të afirmuar çështjen e kulturës politike, transparencës, përgjithsisë politike. Por mendoj se që në fillim të dakordimit të subjekteve politike për zgjedhjet e parakoshme, për zgjedhje fair, të lira, drejt për drejta, demokratike, në një farë mënyrë subjektet politike haruan se ato dhanë premtimin që do të krijojnë një kulturë të re politike, për arsye se kjo u arrit jo me kompromis, por u arrit me konsensus në partive politike, kështu që ne si qytetarë pra presim që ky konsensus para prak i arritur nga gjithë partitë politike detyrimisht të zbatohet në praktik për arsye se qytetari tani vlerëson edhe çdo veprim të subjekteve politike. Ato e kanë mundësinë pra edhe të kontribuojnë në krijimin e një kulture të re politike, por përmes të këtij kontributi ato plasojnë edhe rrugën e afirmimit të programeve të tyre të votuesit. Do të subi me ju e fillova dhe me ju do të ambaroj emisionin e sontëm. Pas gjitha këtyre që u thanë sontë dhe në emision dhe punës angazhimit tuaj konkret, a jeni optimist se do të arrini në kohë të bëhet pastrimi i listës zgjedhore? Po, gjithsesi se po, me që nga gjithë ky ngërç politik, ne duhet të jemi gjithë optimist se duhet t'ja dalim që atë të cilën thatë profesorit kemi një demokraci të mirë fillt. Unë mendoj se tash gjitha këtërët që marrim pjesë në proces du të ndimojmë që ne të jemi optimist për atët të cilën e shpreha si optimizm që të kemi listën e zgjedhjeve të spastruar. Unë mendoj se është edhe koha e fundit që të bëjmë edhe ndarjen ndërmjet shtetit dhe partive politike apo politikës.
është momenti i fundit kur e them për shkak se ju e dini se prej vitit 2005 kemi marrë status kandidat të qenurit pjesë në Unionin Evropian dhe nga progresit, nga raportet e progresit të cilën hec Maqedonia, ju e dini se këto vite, domethënë, ngecim në hap të njëjtë. Edhe tash ne i lidhim me gjithasaj ndryshimit të emrit, por jas që nuk është vetëm ajo, po tash në fund dule edhe marrveshja e Prizrenës, që cilët na japin edhe dysa prioritete të cilët ne i kemi. Dhe prandaj u e them që është momenti i fundit dhe është koha të cilën ne duhet të arrijmë, të plotësojmë këto kushte, të kemi listën e zgjedhësve të spastruar, të plotësojmë standardet tjera të cilët na kërkohen dhe të organizojmë zgjedhjet fair dhe demokratike dhe me 24 prill të dalë gjithë zbashku, ku raporti ose BS Odirit do tjetë raport pozitiv që Maqedonia pastaj ti kete dyret hapur për proceset e matë tjeshme. Mysafir të nderuar, ju falemderit për pjesëmarrjen e sonte në argument. Falemderit e ju. Shikues të nderuar, miru pashim dhe në emisionin e radhës, natën e mirë.